Janë përhapur disa biseda në Facebook, në Messenger, për para pak kohësh, biseda plus 18 mes Luizit dhe një vajze. Disa thonë e vërtet, disa thonë ka qenë montazh. Në Facebook? Po, kur? Në Messenger. Por. Nuk është e vërtet që para një muajt, absolutisht jo. Jo, se ka ndodhur para një muaj janë publikuar. Se para një muaj ka qenë shpik, po i ka pas një vajzë, thosht? Jo, se më dhe... ndihemi i for. Okej. Okay.